Atë që e kisha pra lajmëruar dhe në folturën e kuvendit, nga një mendim profesional, ekspertësh të shtrimit të asfalteve, tani më në rrugë, veç është bë realitet, shikojeni këtë si ka fjet asfaltit dhe është kriju këtë një kanal shumë e rrezikshëm, që shihen edhe vija ku kanë prejkë shumë makina, të reja, kjo ka arë si rezultati punimeve jo profesionale në rrugë dhe unë këtë e kisha paralajmëruar edhe në një paraqitje time në kuvend. Këta vrapun që nxjerrin edhe deputetë e lëvizjeve të vendosur dhe të bëjnë stradë me kompaninë punë kryese se a mundet me shtru asfaltin për dy javë që gërgjimtarës atje këtu ta shofin. Mirë, po edhe kjo ishte në vazhdim asaj mashtrimi që bëri kryeministri me rastin e Podujevës, ku thoshte se punojnë triturne. Këtu, si që i patë ma herët ato incizimet, këtu nuk punohet asë një turne, lërëmo triturne. Nuk nësë punohet fare, kjo është ndalur, kjo ka qenë vetëm pikrisht në ato zimin që e u ka dhonë Podujevë, që të mojnë makinerit ndezur dhe i kamesi i natës, që të rjojnë përshtyve që të punohet ditën edhe natën. A në realitet, këtu ka ndodhur pikërisht atë që më kanë lajmëruar, para lajmëruar se me që e kam para lajmëruar në kuvend dhe kam shfaq një mendim të ekspertëve që i thotë. Shtetur në fotografi dhe vizitës drejt për drejt në trasheën e rrugës. Trasheja e rrugës ka këtë problematika. Ne mos stabilizim dhe ngjeshje adekuate e dyshemes së trasës së rrugës. 2. Përdorimi i materialeve jo adekuate sipas standardeve dhe kriterëve. 3. Sasi e palejuar e materialeve argjilore brenda zhavoreve me granulacion loq, viz, dhe mos lidhe profesionale e shtresave dhe ngjeshje jo adekuate, punë jo profesionale teknike dhe inxhinierike në lidhje me dy kursive të vjetra, të cilat kanë krijuar mundësi dhe do të krijojnë probleme edhe në të ardhmen si rezultati një punë jo të mirë në boshtin e rrugës së vjetër. Të gjitha këto dhe defekte tjera tash përfaqen si rezultati të rrecurve, por si rezultati dhe drenazhimit jo të mirë. Kryerja e punimeve në formën e praktikës së haminit do të ketë pasuja në gjatësinë e rrugës, si dhe në rolin dhe funksionin e saj. Problemet këto që ngrisin shkallën e rrezikut në komunikacion e mundësinë reale që në aksidentet me dëme materiale dhe fatalitet. Çka duhet bërë tash? Urgjentisht duhet të krijohet një grup specialistësh dhe auditorësh për të kryer auditim profesional për të nxjerrë rekomandimet me ato që u tha më lart dhe për të zbatuar rregullat dhe standardet për këto kategori rrugore. Me respekt, Emre, profesor doktor i fushës. Kjo pra është gjendja e rrugës, të cilën e kam paralajmëruar dhe e cila tash veç është shpërfarë. Do të thonë këtu është krijuani thellim shumë i thellë i asfaltit sepse baza është e pagjeshme. Ky është rezultati i punës mashtruese i qeverisë së mashtrimit dhe ekipit të këtij kryeministri që të gjithë paraqesin mashtrim dhe tani po përfaqen edhe që afera korruptive dhe kriminale dhe mashtrimi të organizuar brenda institucional deri edhe në diplomaci. Kjo është rruga në aksin rrugor Dolz Gjakov, është përqendrim pikërisht te pjesa që lidhet nga Cermian 2 deri në kodën e Meçës, jo deri në Vranin se kodën e Meçës. Njëjtë ka vepruar se tash edhe në rrugën e Dushkajës ka qenë e tmerrshme, e pakalueshme për shkak se asfalti ka flenjt në lloç. Kjo vepër që e kanë bën kohën e qeverisë kaluara, qeverive të kaluara, nuk ka qenë kësaj qeverie. Atëherë përgjegjësi ministrisë për komunën e Gjakovës me kompaninë janë dakorduar dhe kanë zhvatur parat e shtresës së dytë dhe kanë qit një lloj ngjitësit asfaltit për mos më uqa, ndërkohë s'ka po puna saj sepse ka flejt toka dhe tash veç e kanë gry sipri e ja kanë fut një shtres asfalt për 2-3 ditë punë, ka bojnë një kompani e fuqishme, sa për me i nxerë këshë me faqet barë dhe më duke si kërën ka përnuin të azërët në izës qëvris, pra krejt, shka të bojnë kjo qëvri, është qëvri mashtrimi. Nisja një në rrugës për Podije, për Gjilan, për Mitrovic, kjo që po bojnë këtu, dhe kjo që po fletë vetë me gjendin që farë është. Prandaj presë organit e autorësisë, auditorit e tjera, vinë të kryjnë punën e vetë.